Anulluar? Ishte alarm false. Fake. Ulca mos u gëzo para kohës, ulca. Sido që të jetë edhe me një gol. Çka je 1-0 në rregull tash. Jo, po mos se s'ka mbaruar loja, se mund mbaroj edhe 1-1. Ja, s'besoj, ja, se ke atë shans si të qeshësh. Okej, ulca. Nuk e ke atë shans. Futbolli prandaj është i bukur sulçe. Mbaron kur bie bilbili sulçe. Po mirë, le të gëzoj deri tani, kur të patulli do i dhërohem. Tani për momentin le të jem është i lumtur, është i lumtur. Gjithmonë njerëzit i dhërohen në fund. Edhe pse, dakord, në fund fare do i dhërohen të gjithë. Po unë po them, për momentin jam i lumtur. Tani nuk pëlqen lumturia ime. Jo, ti duhet të gëzosh. Po ti të gëzove për golin e dytë, duhet të gëzosh vetëm për të parë. Mirë, Patuçi, me sa mbaj mend tani, mbrëm mos vall ishte ti ai që parashikove humbjen e Anglisë dhe Kroacisë bashkë? Jo, me Kroacinë isha, po nuk Anglinë. Anglinë isha me Çekin, e parashikova humbjen. Okej, se kishim. Po besoj edhe me barazimin jam i kënaqur.